Përshëndetje të nderuar të pranishëm nga San Siro e Milanos për parandeshjes parë play-offit UEFA Europa League, shkëndija mysafire e Milanit. Këtu me ne shefi stafit teknik Qati Posmani dhe kapiteni Ferran Hasani për të folur për pritjet e tyre, më pas të hapur edhe për pyetje nga ana juaj. Vetë fakti që shkëndija mbrojti të luje me Milanin tregon një cilësi që kemi tregu në lojat e Ligës Europës. Kemi respekt madh ndaj Milanit, por edhe ne do të mundoheni të përgjigjemi sa më mirë që dim të luim. Edhe pse Milani është favorit, shkendia nuk ka që ka të hupja në këto ndeshje, por mundën të fitoj shumë. Shkëndija është e gatshme të boje më të mirën edhe të nesër të dalë në fush të tregoje cilësi edhe të mundohet të nxjerrje një rezultat pozitiv. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje të gjithë ndjekësit e klubit futbollistik Shkëndija. Do të jetë një ndeshje e vështirë për ne në ditën e nesërme. Normalisht ne nuk kemi çka të humbim këtu. Unë edhe kam thënë edhe para disa ditës se ne nuk vim këtu për të luetur një ndeshje miqësore, ne kemi ardhur këtu për të përfaqësuar klubin në mënyrë sa më të mirë dhe të marrim rezultat që është më i mirë për ne në favorin ton, që të kemi edhe shanse në ndeshjen e dytë. Në këtë ndeshje që janë praktikisht di ndeshje, sigurisht se do të jemi të kënaqur me fitore, por edhe me ndonjë humbje minimale me gol të dhënat nuk do të ishte keq. Por sigurisht se ne luajmë kundër një ekipi të fortë edhe do të mundohen të jenë më të kujdesshëm se luet tjera. Jo, nuk do me thonë se ne do të orientohen kritikisht në defensiv, sigurisht se do të mundohen të hapëm gol. Sa i përket formacionit, formacioni parafërsisht do të jetë një dilemë, është vetëm në një vend. Por besoj që sot mbas treningit edhe atë do të vendosi. Sigurisht se ne do të mundohemi të përsëritim lojën e Vardarit edhe besoj që ajo loja ishte shumë e bukur, shumë e mirë, si për shikuesit, si për rezultatin që arritëm. Po normalisht, unë e njoha të kemi luetur mbashkë në Wolfsburg, ishte një vizitë e ti, nuk kemi folur rreth ndeshjes me Milanin, kemi folur rreth jetës private më së shumti. Thashë atë merret Milanin e dim vetë, nuk ka nevojë të marrim informata prej të tjerëve. Të shohim nesër. Sigurisht se lojat e Ligës Europës në apo një shpres për këtë ndeshjen e nesërme, ku në ato loja të regum një defensiv të organizume edhe sulm kreativ. Të shpresojmë edhe nesër të jenë në këtë element. Për ne nuk do të thotë se është ardhja tifozëve të Milanit problem psihik, sepse në anën e kundër është për ne është kënaqësi të luash, se futbolli luhet për tifozët, edhe pse ne në Tetov Zor kemi pasur tifozë të shumë dhe kjo nuk do të jetë shumë negative, por ne sa që do të jetë pozitiv. Normalisht, ne çdo herë kemi pasur për krahin, sidomos prej ballizve që çdo herë kanë qenë me ne, po edhe jashtë atyre që janë në Zvicër apo në Itali, edhe vjet kemi pasur tifoz, ne çdo herë hapim më të mirën, ti hapim më të mirën që klubi të arrijë suksese sa më të mëdha dhe të gëzojnë të gjithë shqiptarët. Po sigurisht se deri tash është ndeshja më e rëndësishme për Shkëndijën, për vetë faktin se luajmë kundër një Milanit me rezultate që s'ka nevojë ti përsëriti. Edhe Shkëndija të shpresojmë në të ardhmen më shpesh të ballafaqohet me ekipet siç është Milani. Nuk ekziston friga, mendoj se te ne. Respekti madh, po. Mendoj se të gjithë
këto punët që ndodhin para ndeshjes e bëjnë vetën, por në kur dalën në fushë është krejtësisht tjetër edhe harron të gjithë këto. Mirë kolegë të nderuar, ju falenderojmë që ishit prezent në këtë konferencë për shtyp para takimit part të play-offit Europa Ligës Milani përballë Shkëndijës. Skuadra për disa minuta do zhvillojë seancën zyrtare në stadiumin San Siro. Dihet takimi Milan Shkëndija zhvillohet të njëjtën në orën 22:45.